të i saluar dhe ri, po i kalon via të kuqe, ai duhet urgjentisht të tërhek njerëz të ti nga veriu dhe të urdhëroj heqjen e barikadave e t'i kthehet tryezës së bisedimeve. Ai nuk mund ta sfidoj Kosovën e përcaktuar për paqe. Logjika që me mjetë ushtarake të krijohet pozicion më i fortë për marrëveshjen e ndërshjellë në raport për një ndërshjellë në raport me Kosovën është kapitull i mbyllur që në vitin 1999. Fatkeqësisht, pas kurtit, e njerëzit e tij nuk janë duke vepruar drejt. Veprimet dhe deklarimet e pamatura të tyre në vazhdimësi, e specifikisht në ta 3 muaj, veçse e kanë bërë situatën më të rëndë. Misioni paqëruajtës i NATO-s KFOR në Kosovë nuk është parë, prandaj nuk mund të konsiderohet si i tillë, nuk mund t'i vendosen kur farafatësh apo kushtesh KFOR-it. Misioni tyre në Kosovë është i qartë dhe i pastër si loti. Palë në Kosovë nuk janë asë Washingtoni e asë Bruxelles. Ata janë aliat pasës e të sigurisht në Kosovë. Dhe kryeministrit duhet të heqë dorë nga retorika kundërshtuese e kurzuese ndaj tyre. E armia e Kosovës është lidhur presisht me aliatët perëndimorë, posaçërisht me Amerikën. Kam një kërkesë edhe për sërbët e Kosovës. Mos vinë prej e kalkulimeve politike të askujt e as të Vučićit. Mos bëhen dëm kolateral. E armia tyre është në Kosovë, është në paqe dhe në harmoni me gjithë tjerët, prandaj largohuni nga barikadat. Përfundimisht, Amerika, NATO, Evropa i kanë shpëtu popujt e Jugosllavisë e edhe sërbët nga luftat deri në Shtupje. Plot popuj të ishim Jugosllavis sot janë paqe e të integruar në NATO dhe NBE, ose në rrugë paktin dhe të integrimit. Perspektiva jone për bashkët është njohja e paqja mi disnesh, dhe kjo nuk arrije pa ta që ne kanë shpëtu një le kohë të vështirë. Kjo kursesi nuk arrije me rëshim e Putinit. Barikadat sot janë vetëm interesi Putinit, po jo i serbe apo edhe i shqiptarve. Ishin pra këto thekset e Haradinajt, ndërkohë tani do të ndjekim pa koment për të parë më në detaje dy barikadat e reja. Thamë për barikadot edhe qyteti, por se sakt ku jam vendosur dhe si është situata aty, i shojmë bashkë këto pamje të ekipit të ATV-s që i ka filmuar gjatë ditës. Shojmë pra dhe vështërsi që po sjellën edhe për të ecur qytetarët, ndërsa për vetura zbëhet fjalë. Take more, okay.